nga manitë ti u konë që me varros në vorin e Feridit. Edhe ashtu ka ndodh. Më duket një porosi që e kalon Dini, pa. Komandanti, pa. Babajet, me u varros në të njëjtin vend ku ka qenë i varrosur edhe Feridi. A është kështu? Po, është, plasisht e vërtit. Feridin na këna varros me 15 prill 1999 në Grabovs. Në Grabovs, ok. Ku i kemë varrezat e fshatit na. Mas luftës është zhvaros edhe tash është në varrezat e dëshmorve në Prishtinë. Po. Edhe vore ka met po thuj se i gatshëm. Edhe prindi jam ka pas një smundje shumë të rëndë, ka qenë me kancer, edhe pse ka qenë mosh 49 vjeçore kur ka vdek, shumë i ri. E poti shumë sfida në për spitalet. Këto mendum që ata i kaloi uri shfaq prapë edhe ishin në spitalin në Shtarak Tiranë. Mm. Se ka qenë pjesëtari të MK-s. Po, ka marrë trajtimin si oficerat e ushtrisë shqiptare, domethënë. Edhe me autoambulancë të TMK-s është shku deri në spital edhe krejt. Edhe para se me vdek, është një farë situatë ato që s'u me hita shte me bisedat e mua betet, që kam ka thonë mu doktori, as del pej sole, këtu janë ato vendime që mu ka dosh mi morë, po një nga vendime të konë që, nga manitit ju u konë që me varros në vorin e Feridit. Edhe ashtu ka ndodhë, kur ka ndru jetë, zona operative Drenicës, ushtarët e të më kësë oficirat kanë orë të nanë familje, kanë kërku që me që me varus të varrezat e dëshmorëve në Polanë, se dhe na e kemi thonë që jo, kjo vorin e ka të gatshëm, edhe këna varus në vorin e Feridit, dhe sot është në atë varë. Në më thonë është një, edhe këtone e përmeni shumë që e përmek, na këna kena posë edhe, sot kemë raport e mirë, po këni fa lidi shumë e veçanë. Të na, s'ka posë është komandonti ushtori, jenë konë krejt luftor, dikush u dosh me posë një farë përgjësie, se dosh me posë një farë hierarkie, për kush me dojnë në roje, pak dikur një farë përgjësie, po na e na konë shok, edhe kena mbit edhe sot shok. Po kjo storia është kështu plasisht e vërtet. Po ndërlidhna prap te Feridi, te dëshmori Ferit Curri, ku ai pasi që është vra dhe vllau i tij është plagos me Petriti. Me juve prindët e tij kanë mendu baba Esat e ka emrin. Baba Esat edhe nona Halime. Të cilin e përshëndesim. Besoj që është ona po pasi Esat edhe e përshëndesim. Përshëndesim shumë. Meritoni burg. E përshëndesim. Shumë i veçantë. Ai ka mendu që ju kanë vrarë të dy fëmijët në luftë dhe ka hap të pamë në Shqipëri apo? Po, ata janë depërtu fshatrat e sikur krejt, kanë shku në Burrel. Po. Edhe atje kanë marrë lojmin që është ju kanë vrarë dy djemt. Edhe basi Asat si një burr i vërtet me pjesë barë sot është një tamë burr e ka hap të pamën edhe ka marrë të pamën për dy djemt që ju kanë vrarë. Është një kronikë në televizionin shqiptar atje që një 10 minuta, 11 minuta. E kam 11 minuta është sakt, po, e kam pa. E përshkruan ato edhe këtë, kushdo që e ka po është që ai ju thot ushtarëve tu që kështë janë konë atë në ushtrime, në që kam organizim, ju thot mos o mërzit një, ju jep gajret. Po, ky, për djallin. Edhe mas një është historia, po thamë, është, në është ta, veç u që këja ka ditë me boksi, veç lufta ka ditë me boksi histori, nështë a i ka zjetë dhe familje që i ka vequ, edhe a i ka krytë pomen për dy djemë, edhe mas nej, kure nërë Kosove, kanë kuptu që njëni djallë është gjallë. Petriti është gjallë, ka pas plak trona, sot Petriti është me dorë, jo mirë dore nuk e ka djallëten, po sot është gjyqtar në sistemin gjyqësor të Kosovës. O, sa mirë. Petriti ka edhe fëmijë apo? Edhe Petriti ka mundësi që na shë. E përshëndesim në sortu vetë. Po, besej që na shë, po... Luftëtarin tjetër të liris. Është gjyqtar, gjykatë themelore, gjykata Dega Gjakovna, se s'ka bëjë që shtë diska.